Do ishte në nderin e këtij Kuvendi dhe në nderin tuaj që në anën e duhur të ishit jo vetëm kur është në interesin e më të fortëve, por edhe kur bëhet fjalë për të mallkuarit e kësaj bote, siç thoshte Frantz Fanon-i. Sepse nuk ka hipokrizi më të madhe sesa të na paraqisni këtë rezolutë, ndërkohë që Kryeministri juaj, dhe për turpin tim e të të gjithë shqiptarëve, edhe yni, shkoi dhe u ul në gjunjë përballë Benjamin Netanyahut, një njeri i cili ka një urdhërarrest nga Gjykata Penale Ndërkombëtare për krime kundër njerëzimit dhe krime lufte, dhe i cili e përdori shtetin e Izraelit për të masakruar 70 000 civilë palestinezë, ndër të cilët 20 000 fëmijë. Kjo rezolutë, në fakt, do të duhet të përmbante edhe kërkesën për dhënien fund të një konflikti dhe të një lufte pa asnjë logjikë, pa asnjë plan, pa objektiva të qartë, por me pasoja të rënda ekonomike dhe destabilizuese për rajonin dhe botën. Është një luftë jo e nisur nga NATO-ja, që nuk mbështetet nga asnjë prej vendeve të Bashkimit Evropian dhe nuk ka marrë miratimin as të Këshillit të Sigurisë në Organizatën e Kombeve të Bashkuara dhe as të Kongresit Amerikan. Ne në Lëvizjen Bashkë e kemi denoncuar represionin e shtetit iranian ndaj popullsisë vendase këtu e 15 vjet të shkuara, kështu që vazhdojmë ta denoncojmë. Sidoqoftë, që të jemi seriozë, do të duhej që para se të na paraqisnit këtë rezolutë, të kishit miratuar para pak muajsh rezolutën që dënon gjenocidin e shtetit serb ndaj Kosovës. Faleminderit!